fal bashkëpunëtorëve tan, më në fund të gjitha nevojat tona të cilët kemi pasur ndër vite po realizohen, edhe ato të trashëguara. Një ndër to ishte shumë e domosdoshme edhe ambulanca në qendër shëndetësore në Velipojë dhe në qendër shëndetësore në Thethit, atje ku mendoi që nuk do shkonte as rruga, po shkon edhe ambulanca, ndërkohë që ne kemi diskutuar që të realizohen edhe donacionet e tjera, por këto ishin dy më më rëndësi dhe ne i realizuam. Në qendër shëndetësore verore Velipojë ka rreth 3000 turistë, të cilët kanë kërkuar ndihmë shëndetësore, të cilët tashmë do kenë mundësi që të kenë ambulancën e tyre, pavarësisht se ne kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë edhe me spitalin në lidhje me vënjen në dispozicion të një ambulance. Tashmë do kenë ambulancën e tyre, ashtu si edhe në Thethit, që do kenë po ashtu ambulancën e tyre për të gjitha nevojat të cilët jo vetëm turistët, por edhe banorët e zonës do të kenë. Kjo situatë vjen për arsye sepse masat anti-Covid nuk janë zbatuar sa duhet. Një ndër vatrat kryesore janë edhe dasmat edhe funeralet, të cilët kanë numra të jashtëzakonshëm të pozitivave, ndërkohë që ne i bëjmë thirrje çdo qytetari që të respektojë masat anti-Covid, si dhe të marrë pjesë sa më pak në këto evente për arsye sepse numrat janë shumë të rritur. Ka një numër shumë të shtuar të atyre që po vinë të vaksinohen, sidomos kohët e fundit të cilët në cilët numrat u rriten, mund të llogarisim diku te thuajse dy fishuar numri i personave të cilët kërkojnë të vaksinohen. Ne kemi vaksina mjaftueshëm, jo vetëm në pikën tonë vaksinimit, por në çdo qendër shëndetësore nga Thethi në Velipojë, që secili që dëshiron që të vaksinohet, shkojë të marrë vaksinën që ai dëshiron.